Faleminderit, faleminderit zonja ministra, edhe për praninë se keni respektuar edhe kohën e deputetëve të komisionit, por edhe për sqarimet, der diku shterusa. Unë dua të shpreh opinionin tim rreth këtij projekt ligji. Në fakt frika ime, ashtu siç ndodh për pothuajse çdo projekt ligj që vjen nga kjo majorancë apo çdo amendim ligji, ka një emër pas, ka një klient pas. Pra frika ime është që edhe në këtë rast e keni gjetur atë njeriu, e keni gjetur atë klientin që do prodhoi edhe barnat për blegtorin. Pra si Profarma e keni gjetur klientin edhe këtu për blegtorin, për të nxjerrë jashtë loje barnat patent që përdoren në blegtori dhe për të konsumuar barnat të paqertifikuara, sepse unë nuk shoh në asnjë nen të këtij ligji që të ketë certifikim. Pse se vini le të certifikohen një herë nga EMA dhe pastaj të futen në treg? Ka një procedurë, kemi pasur neve procedurë dhe në ligjin e barnave, që në fakt e hoqët edhe që aty, me të ardhur në pushtet, e hoqët certifikimin nga EMA dhe FDA, dhe tani futet loj bari, loj ilaci që nuk kontrolohet. Pra, unë, opinioni im është që edhe në këtë rast, e keni gjetur, e keni në mendjen tuaj, vetëm emrin nuk ja keni vënë, e keni gjetur se kush do t'i prodhoj këto barna, dhe vetëm po hartoni këto projekt ligj. Pse e them këtë? Sepse nuk shof asnjë mas tjetër shtes. Ore, bujqësia është në rënje drastike, dhe e thot Eurostati, nuk e themi na. Është në 10 vite është rritur me 1% dhe në 3 vitet e fundit ka filluar rënja e bujqësisë, po sektori i bujqësisë ka pasur rritjen më të madhe, ka qenë një nga sektorët prioritar. Pse? Sepse se keni mbështetur, pse? Sepse nuk mbështesni bujqësin, pse? Sepse nuk mbështesni blegtorët. Vitni fondet e AZBR-s, vitni fondet e buxhetit të shtetit, ja u jepni po klientëve, ja u jepni familjarëve, ja u jepni strategjikëve, ja u jepni oligarkëve. Dhe këto e ka vërtetuar Olafi, jo ne, se po të kishin shkuar ato fondë për blegtorin, po të kishin shkuar ato fondë për bujqësin, do ishin mbështetur fermerët dhe bujqësit, dhe nuk do kishim këtë situatë ne në bujqësi dhe në blegtori. Dhe këtu tani vite pyetja. Sa është numri krerëve? A keni ju një statistikë? Dhe si është në krahasim me 2015-ën, apo me 2013-ën, se 2013-a e ka numërin më të lartë. E bëj këtë pyetje, sepse ende nuk kemi censin e bujqësis, të blegtoris. Duhet ishte bërë në 2022-shin, por me urdhër politik, sepse nuk ju dilnin, nuk keni qenë juve në atë kohë, nuk ju dilnin numrat, nuk i numron, nuk ishin, ato krerët ishin zhdukur, shfarosur, nuk ishin që anumronim. Kur do mbaroj të censit? Keni juve një informacion për këto për bujqësin? Dhe sa është numri i krerëve? Në qofë se keni informacion statistik me vete, do ishte mirë. Në qofë se nuk e keni, mund na i dërgoni me shkrim, është prap okej, po i duam zyrtare. E bëj këto pytje, sepse nga gjithë statistikat e fundit, po zhduket, po shfaroset blegtoria, po shfarosen gjethët. Numri gjethëve krahasuar me, dhe kjo është nga Instati, krahasuar me 2023, krahasuar me 2015, është përgjysmuar. Ka qenë 506.000 në 2015, në kohën tuaj, tani është 263.000 në 2023, tani është akoma më pak, se vazhdojnë shfarosen, zhduken. Po ashtu edhe numri të imtave, që po është në rënje të lirë. A, i vetëmi sukses i qeverisje suaj, bazuar në të dhënat zyrtare, është ruajtja e numrit të gomerve. Vetëm ato keni ditur ta ruane. Po edhe numri gomerve ka filluar këto 2-3 vitet ju bjerë, edhe ky. Pra vetëm aty s'keni rënje. Numri shpendëve është më shumë se 1 milion i ullur, është ullur. Pra, numri në...
Numin e Gomerve e keni mbajtur kështu në gjendje, e keni mbajtur në të njëjtin nivel. Po vetëm e kemi statistika se nuk e kam unë. Vetëm aty e keni suksesin. Vetëm te numri i Gomerve. Do ja unis. Po, aty janë pra. Vetëm aty pra e keni. Ky është i vetmi sukses. Vetëm Gomerët i keni ruajtur. Po pra. E kuptoni? Po së është bëjë statistik, qa uli nivelli? Po ka që të janë i Gomarë? O, statistik, do të t'japë statistika, në falë, ja se e vërteton ministri atani, në falë. Po, rritani. Amarojmë diskutimin, në lukëm? Prodhimi pse ka, atër, po shfaroset, sepse është 30.000 në vit ulja e numrit të gjedhve. 30.000 në vit, kanë ngelur 260.000. E kuptoni që mandati tjetër nuk do ju gjej me gjithë. Do i shfarosni edhe ato pak që ju kanë betur. Pse? Sepse edhe ata pak fermer, numri fermave është më shumë se përgjysmuar, numri fermave të vogla akoma më tepër, se vetëm nëse marim qakun e fierit, kush është nga fieri këtu, numri i fermave është me 34% rënje, që është qarku që ka numrin, duhet kishte numrin më të madh të fermave. 34% instati, po i referohemi instatit, vetëm instat, mund të jetë shumë herë më tepër, po i referohemi instatit. Mbas fierit vjen Tirana, po nuk ke edhe list të fermave, nuk pranon ministria që të bëjë. Dhe një pyetje tjetër është, a keni juve, zonja ministre, një listë të fermave, sepse ajo e para është shumë e vjetruar, ajo që keni pasur të faktën para 2-3 vjetëve, se kam informacion të brëndshëm nga instati, ajo që keni pasur, që keni mbajtur deri para 2-3 vjetës, ose ka nikur pronarët e atyre fermave të voglat mesmet në dhaja, ose nuk jetojnë më. Dhe nuk e keni rinovuar, në që ose keni të rinovuar, ju lutem na e qoni një kopjo që ta dim dhe ne kush janë fermerët këtu në Shqipëri dhe kush kanë ferma. Sa është numri fermave të vogla apo të mdhaja, sepse unë e kam kërkuar dhe nuk ma kanë dhënë. Pra në shkallë kombëtare, numri fermave ka rënë drejt 10%. Të voglat pastaj janë duke u tkurur me shpejtësi. Dhe si pas Ministrisë të Bujqësisë, numri fermave që mbarështojnë mbi 5 lopë, dhe duhet të dini edhe këto besoj terminologi, janë qik teknike, është reduktuar pra nga 5.400 në 2.800, në 2018, tani është akoma edhe më i ulët ky numri i fermave që mbarështojnë mbi 5 lopë. Pse? Se s'ka mbështetje. Pse? Se fondet e AZB-s, e thash edhe njëherë, shkojnë për ato kriminalët, organizatat kriminale, apo për familjarët. Po ikin njerëzit, e keni shfarosur Shqiprin nga popullësia, po e shfarosni edhe nga blektoria. Si doja bëjmë, a e sjell ky amendim i ligjit tuaj një përmirësim në këtë drejtim, a keni juve një politikë të qartë për mbështetje subvencionimi, sepse pa subvencionim, blektoria është e vdekur, bujqësia është e vdekur. Nëse do vijoni t'i përdorni fondet e AZB-s, si që i përdori ministra para jush, atëherë edhe ato që kanë mbetur kanë frikë që do të shfarosen. Faleminderit.